në këtë rast në komunës Mianosit, se sa qytetarët janë të njoftuar me procedurat për hartimin e buxhetit dhe i cili është tani më në çfarë mënyrë shkallëzohen mjetet e buxhetit dhe a marrin pjesë qytetarët në gjithë këto procese, nga se kjo është më rëndësi jo vetëm se për shkak se është fjala për interesat e tyre, dhe për atë se janë të parapara dhe me norma ligjore dhe e nxisin pjesëmarrjen shumë të madhe të qytetarëve, sepse ata dinë më së miri se çfarë kanë nevojë në rrugën e tyre, në lagjen e tyre apo në komunitetin e tyre. Këtë debat po organizon Agencioni Regional për Informacion Jug dhe Qendra për Demokraci dhe Zhvillim të Jugut të Serbisë, ndërsa që është duke përkrahur Ambasada Amerikane. Ne kemi bërë edhe një anketë në qarkun e Jablanicës dhe Pshinjës. Gjithashtu dhe kemi bërë edhe një udhëzues për buxhetin në gjuhën shqipe dhe serbe dhe një anketa është shqipur në shqip dhe serbisht, dhe të gjitha këto mund të shikni edhe në faqen internet të Jupresit. Sot kemi patur një listë gjatë të njerëzve të cilët kanë konfirmuar ardhjen e tyre këtu. Njerëzit janë, këta persona janë nga jeta politike e komunës së Mianosit, ndërsa që në këtë moment janë numër i vogël i tyre, nga se është edhe një e mirë për shkak të luftës kundër koronavirusit, mirë po është me rëndësi që me ne është njeriu i parë i komunës së Mianosit, zotëri Nagi Parifi, i cili do të na flet për atë se nga këndi i tij duket i tërë ky proces dhe a janë qytetarët të interesuar për të inkuadruar në këtë proces në propozimin e projekteve të domosdoshme, dhe si mundon se qytetarët mund të nxiten për të marrë pjesë sa më shumë në këtë proces. Urnëri do t'ja rritit. Së pari, mirë ditë të gjithëve. Unë kam kënaqësinë që të marr pjesë në këtë tryezë të rrumbullatat, lidhur me projektin e juaj sa i përket të realizuar edhe vitin e kaluar, që nga dhjetori i vitit 2019, kur atë ne ishim në opozit, sa i përket nivelit lokal. Mirë ishte në viteve të fundit nuk ka pasur asnjë debat publik sa i përket sjelljes së buxhetit, edhe kur është organizuar ka pasur një numër të vogël të inkuadruarish, apo kryesisht janë inkuadruar nxënës të shkollave të mesme. Sa i përket buxhetit vazhdimisht duhet përgatitje të dukura, dhe pas aprovimit që të ketë të mos kemi probleme me realizimin e tij, për asaj që thash duhet së pari aprovuar taksat lokale komunale dhe taksat lokale administrative, dhe mandej në bazë të tyre duhet aprovuar edhe buxheti. Nuk mirë, po për të hartuar një buxhet të mirë, për asaj që thash duhet të kemi instruksione nga Ministria e Financave e Qeverisë së Republikës së Serbisë, me që këtyre viteve me qenë se për shkak të Covid-19 janë ndaluar disa tubime dhe ne nuk kemi pasur mundësi që të organizohemi dhe të shkojmë të kemi tubime më të mëdha sa i përket nxjerrjes së buxhetit. Ne jemi duke u përgatitur në këtë procedurë. Pra tani kemi një mbledhje me kryetarët e bashkive lokale, pra me kryetarët e të gjitha bashkive lokale në komunën e Bujanovicit, dhe pas kësaj me njëherë të nesërme do të kemi një mbledhje me drejtorët e shkollave fillore të mesme, drejtorët e institucioneve publike, ndërmarrjeve publike, pra shfrytëzuesit indirekt të buxhetit. Pra, kemi 10 shkolla fillore dhe 2 të mesme. Ne tani më i kemi filluar përgatitjet, ndërsa që ende nuk i dim ato instruksione të Qeverisë së Republikës së Serbisë, para se gjithash ta them për shkak të opinionit, nuk e dim a do të ketë rritje të pagave për punonjësit e administratës komunale dhe ndërmarrjeve publike dhe enteve publike, siç e dini po flitet nëpër media se rritja do të jetë për aq ose për aq. Mirë, por ne nuk kemi të dhëna zyrtare dhe instruksione zyrtare nga Qeveria e Republikës së Serbisë. Tani më do të formohet edhe qeveria e në Beograd dhe sigurisht se në javën e ardhshme do të ketë konsultime dhe instruksione se si të përgatitet buxheti për vitin e ardhshëm. Sa i përket Bujanovicit, ne tani më diçka kemi punuar në këtë rritim, por jo e mjaftueshme. Mirë, po ne deri më 15 nëntor do të kemi buxhetin e ri
Pra ai do të jetë fillimisht në Këshillin Komunal, pra mandej do të shkojë në kuvendin e komunës. Nëse në linë kushtet ne do të mbajmë edhe një debat publik me qytetarët, me kryetarët e bashkive lokale, me drejtarët e shkollave, publike, institucioneve publike, pra po e përsëris nëse kushtet për shkak të pandemisë do të na mundsoni të pra shtabi i krizës në nivel të Republikës kanë nxjerrë konkluzione të saktuara dhe nuk do të ketë tubime, nuk do të lejnë tubime për marrë pjesë më shumë se 30 persona, andaj ne do të duhet të organizojmë 2-3 debate publike me shfrytëzues të caktuar të buxhetit, që është ata direkt apo indirekt, dhe mendoj se nuk do të kemi problem sa i përket përgatitjeve dhe aprovimit të buxhetit për vitin 2021. Nga unë kaq, qytetarët në anketën të cilën kemi bërë në Bujanovc, si dhe në qytetet e tjera të Qarkut, të Pshinjës dhe Jabllanicës, qytetarët thonë se nuk e dinë se si përgatitet buxheti. Kanë një varg kritik, është mirë, por në pyetje se sa vetë marrin pjesë në hartimin e buxhetit dhe gjithashtu thonë se nuk marrin pjesë. Si mendoni se si të nxitet pjesëmarrja më e madhe e qytetarëve në hartimin e buxhetit, që thjesht ata vetë të propozojnë ato që janë më të nevojshme, pra për atë që ata e dinë në mjedisin e tyre, dhe sa është e komplikuar në Bujanovc që të hartohet buxheti për shkak se ju duhet të keni kujdes për të gjitha për 3 komunitetet shqiptare të Salvadorovat, që asnjëri nga këto komunitete të mos lihet më një, nga se fakti edhe pse me buxhet nuk mund të zgjidhen të gjitha problemet, por duhet të bëni një farë balansi drejt peshimit. Deri në vitin 2016, derisa unë kisha mandatin paraprak, ne kemi organizuar debat publik në Shtëpinë e Kulturës, përveç se që kanë qenë aty shfrytëzuesit të drejtë për drejtë dhe indirekt të buxhetit, aty ka mund të vijë edhe çdo qytetar për të marrë pjesë, për të dhënë propozimet e tij dhe të shtrojë pyetje të cilat atin i kanë interesuar. Sa i përket procedurave të hartimit të buxhetit, ne disa vite kemi organizuar edhe ne kemi dhënë edhe instruksione me shkrim qytetarëve të komunës së Bujanovcit, mirë, po viteve të fundit nuk ka pas organizimet e tilla dhe situata për shkak të Covidit gjatë këtij viti do të ketë vështirësi të caktuara për shkak se nuk mund të grumbullon më shumë se 30 persona. Mirë, po letrën të cilat kemi dërguar kryetarëve të bashkive lokale, pra ata deri më 7 nëntor duhet të mbajnë takimet me këshillat e bashkive lokale dhe në atë mbledhje grumbullojnë propozimet në shkrim dhe ato të na i dërgojnë edhe në administratën komunale, resorit për hartimin e procesit buxhetit. Zapisničar i snimanje i tako dalje da mi moglo odeljenje. Pra se i përket debatet publike, sa i përket buxhetit nuk janë asnjëherë të mjaftueshme, mirë, para se tash mund të thënë se qytetarët duhen të jenë më të angazhuar, më aktiv dhe më të interesuar. Para se gjithashtu kryetarët e bashkive lokale dhe jo të na drejtojnë vrejtje dhe qërkime pas hartimit dhe aprovimit të buxhetit. Pra është ndryshuar mënyra e hartimit të buxhetit dhe shpenzimit të tij. Pra nuk është mos del në vitin 2014, tani kemi buxhet programor dhe gjithçka duhet të jetë programuar sa i përket letrave. Pra më para ka qenë ndryshe, metoda tanishëm është kështu, gjithçka duhet planifikuar me kohë dhe për çdo investim duhet parapar vendin dhe shumën e parapar që duhet planifikuar. Ligji është shumë strikt sa i përket këtyre çështjeve dhe sidomos shpenzimeve të buxhetit komunal. Pra ditë se jeni duke ngutur dhe keni një takim tjetër, ndoshta kjo është një rast që ju t'i ftoni qytetarët që ata të gjejnë mënyra që të përfaqësohen dhe të marrin pjesë me propozimet e tyre në hartimin e buxhetit në komunën e Bujanovcit. Unë shfrytëzoj rastin që të gjithë qytetarët të ftoj që ata ta shfrytëzojnë rastin që në bashkitë e tyre lokale, në vendbanimet e tyre dhe ato që mendojnë se janë prioritet për atë komunitet, që japin propozimet e tyre në këshillat e bashkive lokale dhe mandej profesorët e bashkisë lokale do t'i përcjellin ato propozime në administratën komunale përkatësisht në drejtoratin për financa përmes rrugës me shkrim
Sikur se edhe në drejtoratin për investime dhe zhvillim, edhe mandej ne mund të ulemi të bisedojmë, të shohim të gjitha propozimet, të analizojmë ato dhe të shohim se çka është më prioritare, çka është e pranueshme dhe çka jo. Për ndryshe, me që këtu është edhe kryeshefi i drejtoratit për financa, ai edhe më mirë do të thotë këto gjëra. Komuna Bujanovci ka borxhe prej vitit 2017-18 dhe vitit 2019 për disa projekte për të cilat ka pasur nënshkrim të kontratave, mirë por nuk janë realizuar. Ne duhet të jemi të kujdesshëm sa i përket planifikimit, që të mos bëjmë në procese gjyqësore, të mos paguajmë taksa gjyqësore, kamata dhe gjëra të tjera për gjërat e tilla për shkak të borxheve. Pra ne duhet të ikim edhe pagive nga ekzekutues të punimeve nëse u vanohet borxhi. Pra nëse borxhi nuk mund të paguhet me kohë, pra ekzekutuesi i punëve nuk do të lejojë që të parashkruhet borxhi i tij, por ai do të ngrisë padi. Pra ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe ndaj obligimeve që kemi ndaj ekzekutuesve të punimeve. Znači moramo da vodimo računa i obaveze koje imamo iz prethodne godine. Gospodine... Pokušavamo... Evo da. Gospodine Arifi, hvala puno. Zotja Arifi, ju falenderoj shumë. E vlerësojmë që keni ardhur në tryezën tonë të mbëllakët dhe keni dhënë kontributin tuaj në këtë temë. Mua më vjen keq që nuk është këtu kryetari i kuvendit, nga se ai në fund buxheti aprovohet në kuvend, aty do të zhvillohet debati rreth asaj se çfarë do të dukej edhe si do të aprovohet buxheti i ri për vitin 2021. Unë do të kisha lutur kryeshefin e financave, Zotri Bebo Pavlovitin, që thjesht na të njoftoj qytetarët në këtë mënyrë me kalendarin e hartimit dhe aprovimit të buxhetit dhe thjesht se çfarë diçka tjetër që është e domosdoshme që duhet ta dinë qytetarët, nga se siç thash, qytetarët duhet të marrin pjesë më aktivisht në hartimin dhe nxjerrjen e buxhetit. Može, da. Së pari do të flisja për procedurën juridique se si duhet, administrative, dhe në bazë të cilit ligjeve aprovohet dhe bëhet planifikimi i vendimit të buxhetit, nga se ligji mbi sistemin buxhetor të Republikës së Serbisë thuhet se vendimi mbi buxhetin është një akt me të cilin vlerësohen të hyrat dhe shpenzimet për një vit apo 3 vite. Pra vendimin mbi buxhetin e bie kuvendi lokal apo kuvendi komunal i Bujanovcit, e bie vendimin mbi buxhetin. Se i përket procedurës për nxjerrjen e kuvendit, ka një kalendar buxhetor i cili është i paraparë në nenin 31 të ligjit mbi sistemin buxhetor. Kalendari buxhetor fillon nga 5 korriku, ku Ministria i sjell rekomandimet për hartimin e buxhetit për vitin e ardhshëm. Në bazë të këtij rekomandimi udhëzimi, Drejtorati për Financa lëshon udhëzimin për përgatitjen e buxhetit të Komunës së Bujanovcit për vitin 2021 me projekcionet për vitin 2022 dhe 2023. Dhe këtë janë përcjell shfrytëzuesve direkt dhe indirekt të buxhetit. Shfrytëzuesve direkt dhe indirekt të buxhetit nga 1 shtatori i paraqesin propozimet e tyre financiare dhe planet e tyre financiare sa i përket institucioneve apo enteve kuata. Pra deri më 15 tetor dhe këto japin Këshillit Komunal për aprovim. Këtu nuk ka më asnjë obligim të Drejtoratit për Financa që në momentin kur i dërgohet Këshillit Komunal për aprovim. Pra Këshilli Komunal ja paraqet mandej buxhetin kuvendit të komunës si propozim vendim. Për shqiptim dhe milatim, ndërkaq afati i fundit për aprovimin buxhetit është 25 dhjetor dhe një vendim i tillë pas aprovimit të dërgohet Ministrisë së Financave të Republikës së Serbisë. Do të kisha ndërlidhur me rrëfimin sa i përket që foli kryetari i
komunës ne nuk kemi ende qartësi sa i përket rekomandimeve dhe udhëzimeve qeveritare, nga se është duke u folur për rritja e pagave për punonjësit e sektorit publik, ndërkaq ne nuk kemi instruksione të qarta lidhur me këtë. Andaj nuk e dim a do të ketë një përqindje më të vogël të pagave në sektorin publik apo më të madh. Pra, ne deri më tani nuk kemi dalur me ndonjë draft vendim për buxhetin e Komunës së Bujanosit për vitin 2021. Pra, do të shohim tani pas formimit të qeverisë republikane, do të shohim se çfarë orientime do të marrim nga dhe udhëzime do të marrim nga qeveria për buxhetin e Komunës së Bujanosit. Në 42 kryetari foli se janë të obligueshme debatet publike me qytetarët, mirë po ne kemi pasur ne kemi respektuar procedurat edhe në vitet e fundit dhe kemi bërë debate publike për nxjerrjen e buxhetit. Pra kryetar ne nga e hëna planifikuan të mbajtjen e tubimeve publike me kryetarët e bashkësive lokale, të cilët janë të obliguar që në formë të shkruar të paraqisin të gjitha kërkesat dhe propozimet e bashkësive lokale, dhe se drejtorati për financa në bashkëpunim me kryetarin e komunës dhe me drejtoratin për investime dhe zhvillim do të bëjmë klasifikimin e prioritetet që do të propozohen në buxhet. Pra nuk kemi buxhet linjor, por kemi buxhet programor dhe secili investim do të duhet arsyetuar dhe të ketë përmbajtjen e tij në buxhetin e komunës sa i përket vendit, shumës së mjeteve. Pra, kjo është viti i 6 ku jemi duke nxjerrë buxhet të programuar. Pra, ne kemi mjete nga Ministria e Financave. Pra kemi 32.660.000 dinar në muaj i marrim nga qeveria republikane, po nga Ministria e Financave. Gjithashtu nuk e dim edhe hartimi i buxhetit dhe sa mjete do të marrim nga trupi koordinues. Pra ne jemi 3 komuna të cilat marrim mjete nga trupi koordinues i Republikës së Serbisë për komunat Presheva, Bujanovac dhe Medveq. Pra më parë kemi planifikuar deri në 110 milion dinar, ndërkaq për shkak të situatës së pandemisë do të ketë mjete më të pakta, diku për rreth 23 milion dinar kemi marrë këtë vit më pak mjete se vitin e mëparshëm. Pra kemi edhe, kjo është pra edhe një diçka që nuk e dim. Ne kemi planifikuar mjete në shumë prej 110 milion dinar, sigur edhe vitin e kaluar mirë, po do të shohim se çfarë do të ndodhë sa i përket situatës me COVID-19. Ne do të njihemi me shfrytëzuesit indirekt dhe me të gjithë shfrytëzuesit të buxhetit të cilët janë nga shkollat fillore dhe nga shkollat e mesme. Ndërkaq cili do të jetë prioriteti në buxhetin e vitit 2021? A e dini ndonjë kornizë buxhetore? Pra, ne kemi shumë obligime që kemi marrë për të kryer. Diku kemi 115 milion dinar kemi obligime ndaj ekzekutuesve të punimeve. Këto janë kontrata nga viti 2017-19 dhe ne nuk e dim edhe sa mjete kemi obligime për vitin 2020. Pra, unë mendoj se së pari duhet të fokusohemi që të kryejmë këto detyrime sa i përket investimeve. Pra, së pari duhet siguruar pagat të punonjësve, shpenzimet materiale për shkolla, shpenzimin e punëtorëve të arsimit dhe punëtorëve të administratës, sektorit publik, mandej mbulimin e shpenzimeve të përhershme, sa i përket mbajtjes së higjienës në qytet, pastërtisë. Pra, ajo që më intereson me ditë të tëra, sa janë njerëzit në bashkitë, njerëzit në përbashkitë lokale, a i din këto procedura dhe është e nevojshme që ata të kenë projektet e tyre nëse është fjala për infrastrukturë. Pra, bashkitë lokale kryesisht kërkojnë çështjet projekte të infrastrukturës komunale. Pra, zakonisht bashkitë lokale fokusohen te infrastruktura rrugore, rryma, kanalizimi, ujësjellsi dhe ne do të aktivizojmë për kryetarët e bashkive lokale në bashkitë lokale ju mbet që të paraqesin propozimet e tyre reale për projektet e vitit 2021. Pra, Komuna Bujanocit do të iniciojë hartimin e buxhetit
bez projekta, bez dozvole, znači ne možemo da Pravilno komunë të fillojmë realizimin e një projekti I cili se paraprakisht nuk I përmbush kushtet e para me lejtë. Nuk presim vetëm se nga këshillet e bashkive lokale. Pra në territorin tonë kemi 38 bashki lokale dhe do të shohim se sa janë reale kërkesat e tyre dhe çfarë realisht mund të realizohet. Sa ketë kujdes që të respektohet pra ajo specifiteti komunës Bujanovci që është një komunë multietnike. Realizuju bar u najvećem procentu u albanskim, srpskim I romskim sredinama. Se si të bëhet klasifikimi I tyre që të tri komunitetet janë të kënaqura. Pra deri më tani nuk kemi pasur problem sa I përket këtyre çështjeve. Mjetet janë dhe projektet janë ndarë në proporcionale për të gjitha bashkitë nacionale që janë në komunën Bujanovci. Dhe nga kjo aspekt nuk kemi pasur varësie të theksuara dhe nuk kemi lëmënjën asnjë komunitet. Posaçërisht sa I përket komunitetit të Rom, ai është I koncentruar në qytetin e Bujanovcit. Ja bih pitala sad ljude koji su tu. Tani do t'i pyesja njerëzit që janë këtu. A keni ndonjë sugjerim apo ndonjë përvojë se sa njerëzit janë të vetëdijshëm për procedurën dhe pjesëmarrjen aktive të tyre në propozimin e buxhetit të ri? Izvolite. Unë jam kryetari I Bashkisë Lokale të Bujanovcit dhe me këtë rast do t'i ftoj të gjithë njerëzit e Bujanovcit që nëse kanë propozimet e tyre, vërejtjet e tyre, sugjerimet e tyre se përket hartimit të buxhetit, që ato pra të gjithë ata njerëz që kanë ndonjë propozim që paraqiten zyrës së Bashkisë Lokale, ata dinë ku dinë zëlia e Bashkisë Lokale të Bujanovcit, të gjejnë një mënyrë për të paraqitur dhe të japin ato sugjerimet e veta dhe propozimet e tyre. Ashtu që ne të mund si Bashkia Lokale të mund ato t'ja paraqesim komunës ato propozime, t'ja paraqesim me kohë. Pra sikur edhe si ka qenë në vitet e detyrimshme. Pra ata kanë dhënë, Bashkia Lokale ja ka përcjellur propozimet Kuvenit Komunal. Pra sa I përket realizimit të tyre atë do të varet nga prioritetet dhe nga sasia mjeteve në dispozicion. Pra, kushdo që ka propozime sa I përket infrastrukturës apo dhe çështjeve të tjera, ata mund të paraqiten në zyrët e Bashkisë Lokale dhe të paraqesin propozimet e tyre. Çfarë janë duke thënë njerëzit apo fëmijët tuaj? Çfarë shohin ata si probleme të mëna në Bujanovac? Problemi më I madh aktualisht është pra është deponia e Egar, e cila gjendet në të cilën depozitohet inventorinat e komunës Bujanovcit. Pra, kam këtu diçka të shënuar dhe që kam pranuar në vërejtje nga qytetarët. Pra, deponia e qytetit e cila është duke ndikuar në ambientin dhe shëndetin e qytetarëve të Bujanovcit dhe zgjidhja problemit të infrastrukturës rrugore. Pra ujësjellësi, kanalizimi dhe projekte të tilla, pra ne do të kemi mjaft propozime të cilat do t'ja paraqesim administratës komunale përkatësisht drejtoratit për financa. Ju falenderit. A kemi edhe ndonjë ka ide, por nuk është ende koha për të sublimuar të gjitha ato kërkesa dhe për të përcjellur ato. Pra ne në të vërtetë po duhem që të nxisim qytetarët që ta kuptojnë se rëndësinë e pjesëmarrjes së tyre në hartimin e buxhetit, dhe sepse ato para janë të atyre dhe pra Bashkia Lokale ka Këshilli I Bashkisë Lokale ka 21 anëtar dhe ne secili nga anëtarët tanë ka ndonjë obligim që në ambientin e vetë, në komunitetin e vetë që të bisedojmë ata njerëz në çdo pjesë e qytetit, të bisedojmë ata qytetarë dhe ata të përcjellin ide dhe propozimet e tyre në Bashkinë Lokale, mandej Bashkia Lokale do të përcjell ato në Kuvenit Komunal. Njëri nga problemet në Bujanovac është ujësjellësi për me gjatë verës. Kryeshef, a ka
gjasa që unë besoj se komuna e financon përmes buxhetit saj. A ka propozime të tilla që të bëhet diçka që qytetarët të mos ankohen më së për këtë mungesë ujit gjatë verës? Dhe uji është e rëndësishëm për të komunitetet. Pra edhe gjatë verës, problemi kryesor kemi të bëjmë me vendburimet të cilat janë pasive, si që është vendburimi në Zhbevc dhe në bashkënë lokale Bilanc. Pra ato vendburimet të ujit nuk janë të përshtatshme për pirje, kanë mangan dhe pra ata janë duke u kyçur tani në vendburimet që furnizojnë Bujanocën dhe këto vendburime tani janë ngarkuar me shmenzim të ujit për të asaj që mund të prodhohet. Prandaj Bujanoci për këtë arsye ka dhe probleme me furnizim me ujë të pishëm. Nga ana tjetër është një paradoksale, ju I keni dy apo 3 fabrika të ujit dhe gjenden ato në territorin e komunës së Bujanocës të mos keni ujë. Pra vendburimet të cilat duhet të mbulojnë shpenzimet për ujë të vendbarimeve të tjera, ato nuk kanë ujë kualitativ dhe nuk mund të përdoret për pije. Pra kemi një zgjerim të madh të rrjetit të ujësisë dhe kjo është një problem mandej për të furnizuar të gjithë ata konsumatorë. Pra shpresojmë që këto probleme të zgjidhen nga drejtuesit e ri të ndërmarrjes publike komunalie. Ne do të kemi edhe një fabrikë për pastrimin e ujrave të zeza dhe për këtë na duhen 7 milion dinar për realizimin e këtij projekti. Këto janë problemet më të mëdha dhe kryetari I Bashkisë Lokale Bujanocës foli për këto probleme dhe deri kur është arritur sa I përket një deponie të përbashkët mes Preshevës dhe Bujanocit. Mendoj se komuna e Bujanocit ka dhënë një pëlqim për deponinë sanitare regionale me Teris në Vranj, ndërkaq tani është duke u punuar stacioni transferues dhe riciklimi I mbeturinave, ndërkaq ajo që duhet të hudhet do të depozitohet në deponinë sanitare në Vranj. Me Teris. Njëri nga problemet kryesore të Bujanocit është se njerëzit janë duke ikur nga këto përveç se posaçërisht të rinj të cilët janë duke ikur nga këto. Dhe a keni ndonjë mjet të nxitse në buxhet të ketë një kornizë buxhetore për vitin e ardhshëm? Është fjala për punësimet e reja dhe që t'i mbajmë të rinjt këtu. Sa I përket parave të që jep trupi koordinues, ato janë para për projekte kapitale. Pra, trupi koordinues ka konkursin e vetëm në të cilin pra ka një përgjysmim të mjeteve sa I përket projekteve të bizneseve private nga trupi koordinues, ndërkaq që ne nga buxheti ne kemi marrë obligimet për prodhuesit bujqësor, ende nuk janë paguar detyrimet ndaj tyre nga viti 2019. Dhe këtë vit nuk kemi pasur konkurs, kemi pasur një konkurs për vetëpunësim nga 100 deri në 120 dinar kemi dhënë mjete për vetëpunësim në sektorin privat. Pra ne kemi marrë obligime nga viti 2019 dhe I kemi paguar në vitin 2020, prandaj edhe nuk kemi mundë të hapim konkurset e tjera të reja për vitin 2020. Dhe çka është duke u bërë me ato fakturat të cilat kanë arritur për pagesën? Për ato faktura të vjetra, 20 dhe 10. Në vitin e kaluar kemi marrë 25 milion dinar obligime për të paguar për tokat të cilat ju kanë marrë qysh viteve të vjeta. Në këtë vit deri më tani kemi paguar rreth 10 milion dinar për të larë këto obligime për tokat e marra nga qytetarët nga ana e institucioneve shtetërore apo komunale. E gjitha kjo është duke ndikuar në buxhet dhe na ka detyruar të bëjmë rebalansin e buxhetit për të riorientuar mjetet në pozicionet më të nevojshme. Pra për të mbuluar shpenzimet e gjykatës, për të larë detyrimet që kanë dalë nga ato aktgjykimi. Izvršenjem budžeta, znači preko Narodne banke.
Pra që shkojnë përmes Bankës Popullore. Kao što ste sami rekli, predsjednik opštine je rekao, to Pra tha edhe kryetari komunës se Bujanoci është një vend specifik. Këtu ka pasur donacione nga jashtë, keni më donacione nga bashkja ndërkombëtare, apo janë më të pakta apo nuk ka fare. Ne për shkak të Covidit kemi pasur një donacion prej 500.000 dinar euro nga qeveria e Kosovës dhe 50.000 euro kemi marrë nga Kosovës edhe për projektin e praktikës profesionale. Ndërkaq që donatorët e mëdhenj më nuk janë të pranishëm në komunën e Bujanocit, për shkak të Covidi ka ndalikuar të gjitha proceset dhe të gjitha procedurat e donacioneve. Si thamë në fillim, ne kemi bërë një anketë, kryetari i komunës tha se anketa është bërë në fund të vitit të kaluar dhe për shkak të koronës nuk kemi mundur ta prezantojmë edhe më herët, as ta organizojmë këtë tryezë trembëllaka dhe qytetarët dhe qytetarët e Bujanocit na kanë thënë në bisedat drejt për drejta me anketarët dhe ata nuk e dinë se si bëhet buxheti dhe nuk kanë iniciativa se çfarë duhet bërë, se çfarë duhet të punuar nga mjetet e buxhetit në mjedisin e tyre dhe nuk kanë thënë se nuk janë të mjaftueshëm të informuar nga ana e administratës komunale dhe shumica prej tyre kanë thënë se nuk e dinë se si punon vetë administrata lokale dhe vetëm se 15% e anketuarve i përcjell seancat e Covidit lokal, ndërkaq 85% nuk i përcjellin punën e Covidit komunal. Gjithashtu kanë thënë se nuk marrin pjesë në nxjerrjen e planit zhvillimor të komunës, ndërkaq pra ajo që thanë qytetarët mund të lexoni edhe në faqen e internetit Jug Pressit dhe këtë tekst e keni në gjuhën shqipe dhe në gjuhën serbe, sikur që janë edhe publikimi do të janë rezultatet e anketës dhe se si bëhet dhe një dëra udhëzuese se si bëhet buxheti. Të cilën pjesë e këtij projekti dhe janë të publikuar në gjuhën serbe dhe shqipe. Unë mendoj se në pika më të shkurtra i kemi porositur qytetarët e komunës së Bujanocit vetëm marrin pjesë në procedurën dhe procesin e hartimit të buxhetit dhe aprovimit, ndërkaq atyre që kanë ardhur i falenderojnë, ndërkaq ata që nuk kanë ardhur po i pyesë valla nuk është një tema që rëndësishme, mirë po të dashur qytetarë dhe qytetare e keni dëgjuar se është shumë rëndësishme, pra është e paraparame që në të vërtetë ju të merrni pjesë në propozimin se çfarë do të bëhet me paratë tuaja nga të cilat mbushet buxheti lokal. Pra këtë tryezë trembëllake ka organizuar Qendra për Demokraci dhe Zhvillim të Jugut të Serbisë dhe Agencioni Informativ Regional Jug Press me përkrahjen e ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës në Beograd dhe e gjithë kjo është pjesë e projektit i cili quhet Skaneri i korrupsionit në Jug të Serbisë. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju mund të na dërgoni porosit që kanë të bëjnë me buxhetin këtyre ditëve, qoftë në mail, qoftë në Jug Press apo në Facebook. Ju falenderoj të gjithëve.